cilën jeni bashkërritur, do të thënë, në teatrin e Vlorës? Largimi nga jeta e një prej artistëve simbol jo vetëm të Vlorës, por në gjithë Shqipërisë. Emblema e paradisëve shqiptar që njihen dhe një prej tyre ishte Mania, do të ngjitet në historinë jo vetëm të artit plonjak, por të artit shqiptar, një vlerë shumë e madhe për ato që sollën në skenë, për ato që krijuan në skenë, për të gjithë kontributin që patën në skenë, dhe për atë are, atë gëzim, atë entuziazëm që ngjallën tek njerëzit, tek shqiptarët, në momente shumë të vështira të jetës tyre. Këtë e bën këta 4 parodistë, dhe një prej cilëve ishte Mania, që fatkeqësisht sot u bë nga jeta. Duke i uruar ngushëllime familjes së tij të dashur. I uroj ngushëllime edhe Vlorës, qytetit ku rrit dhe kontribuoi